Po dhe Mos e 400 shirë euro. Tjetër, it's Po okay. çfarë nëse të vlen ku është 400 euro fotot e kamve për shembull, nëse fotot e një pse mos më shita disa barë më shëva. 5 veta. Ka njerëz me fetish, Interesant. sa dush. Po dhe? Ka njerëz që kanë fetish veshin. Atë ka njerëz që kanë Po. pare, Komena, komena. që kanë pare, o, Po unë për shembull kom pas njerëz që Veshin kanë e pas komva. fetish fonin e kamës. Kujne? 25 cent. Ose veshin. Telefoni. Ose a ba ba pështo dhita. Jam për një me. Sa Po dhe jo. Po jo veç po thon çmimin. Jo. Nuk e di sa. Jo, pa lidhje Nuk e di sa vullnet. pare. A po për tash e kam seriozisht. Ani dhe. Kat. U kry. A po den. 25 cent. Po dhe. Po dhe, po pa lidhje. Ani dhe, okej, pa lidhje. Po. Nuk është pa është pa lidhje. Jo, A pa shkojmë në lidhje. pyetje tjera. Shkojna. Për këtë pyetje tjera. Hmm? Shkurt. Qëtash? Veç kat le ta bëj një herë, se shkon që Hajde, kjo. Okej. Sa bre? Ha? bre? Jo, bre, se pa lidhje. 25 cent foni, bash interesant. Po, dhe, pa lidhje. Hajde. A kena çto pyetje ashtu më lexu në telefon. Pyetje Po, shkurte. u mytë veç me telefon të najt, bre, pa lidhje. Po pyetje në telefon, po s'ka lidhje dhe sonë çto pyetje po lexoj. Hajde se fajn është. Jo, mu s'po pëlqen. Me telefon. Pse jo? Po, ma mirë m'ja bo kështu. Po dhe po s'po më mojt Atë s'u fofëm. pyetje. Po, po valla. Fof muhabeti. Ama veç pak kështu t'isha? Po. Vetëm vetëm në minutë? A kena mu qu pri venit tash, a jo? Ja.